Reshjet e rëna gjatë ditëve të fundit me intensitet kanë sjellë problemet e para dhe sidomos në rrugën që lidh fshatin Vajz me Ploçën, me Sevasterin, Mazharin dhe 8 fshatra të tjerë të njësisë administrative Sevaster të bashkisë së Selenicës. 60 metra e këtij aksi është dëmtuar thuajse totalisht, duke rrezikuar në këtë mënyrë edhe banorët apo automjetet të cilët kalojnë pikërisht në këtë aks. Për momentin nuk lejohet të kalojnë makinat e tonazhit të rënd si kamionat, autobuzat apo edhe fugona, ndërkohë që kalon me kujdes për automjetet e vogla. Aksi rrugor 15 km, kote Sevastar, ka pësuar dëme si pasojë rëshqitjes së tokës. Ajo shërben 200 banorve të fshatrave, por është edhe rrugë turistike, pasi lidh Vlorën me qytetin antik të Amantjas. Është më e rrezikshmja në qytetin e Amantjas antik, që nuk kalon dot as autobus as gjë. Ditë e dytë shkarja ka ndodhur dije në mëngjes. Kjo lidh 6 fshatra. Mund të rrezikojë edhe na krau lartëm. Është puna një faqe mali ma tan urës. Po shumë rrezikshme patjetër, sepse po ta shikoni ka shkarë gjysma rrugës edhe rrezikohet edhe gjysma tjetër. Jo, të tillë jo, ka pasur raste më të vogla, po jo të tillë. Ka una ujë. Na dhe u të hedh na. Dhe u të hodh shumë. Kur u hap rruga, 200 mijë banor, po do. Gjysmë mora kalon një makinë. Inxhinieri i firmës mirëmbajtëse Curi SHPK tha se aktualisht është vendosur sinjalistika. Më pas, autoriteti rrugor shqiptar do të përcaktojnë mënyrën e ndërhyrjes për të mos lejuar dëmtimin e mëtejshëm të trases. Ka filluar prej ditës djeshme, rreth orës 10 e gjysë, shkarja. Mendojmë se ka ardhur prej ujrave, prej shirave që ka gjatur një javë, 56-60 metra, linear. Kemi bërë që dje, mundësuam kalimi me një sens, se di do konstatohet pastaj me pilota apo me mur mbajtës. Ky aks rrugor është ndërtuar 10 vite më parë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit.